A ke një mur për mua vitin tjetër? Palatet e vjetra të Tiranës po lakmohen nga artistët më të mirë botëror të muraleve. Elidon Aliti, kuratori Mural Fest Tirana për të dytin vit radhazi, thotë se fillimisht është dashur të paguajnë shumë të majme për artistët që pikturonin një faqe muri, ndërsa me kohën ata kanë shfaqur vetë interes. Ka marr goxha emër pozitiv dhe është shumë e lehtë tashtit që të hysh të negociosh dhe me emrat më të mëdhenj të botës, që para 3-4 vjetësh nuk përgjigjeshin fare. Ata do të kërkojnë të vinë këtu dhe do paguajnë dhe para madje. Sepse nuk është e lehtë që të gjesh një mur të gatshëm në qendër Tiranës të pikturohesh dhe të kërkosh dhe para. Piktori Elidon Aliti tregoi gjithashtu se ka intervistuar gati 100 artistë dhe nga 10 grupime janë në total 20 prej tyre që janë marrë me rinimin e Tiranës. Muret ku ata kanë pikturuar kanë qenë në të njëjtën madhësi. E vetmja mundësi konkurimi ka qenë pozicioni. Një minimalist si Kartel nga Gjermania, kontemporan, do të rinë një kryzim ku vizibiliteti jetë maksimal, por kozgjatja e shihimit të verpres do tjetë 5-10 sekund. E kam fjallën një kryzim ku kalojnë dhe makinat, sepse nuk duhet të ta marri mëndjen vepra. Pastaj kemi një vepër ngjitur si që është Fabian Bane nga Zvicra, dhe a ishtë i liberalist dhe vepra ti duhet pa dushim të jetë përbal një zone ku mund të kthehet në restorante apo kafene dhe ata që ulën aty ta shijojnë gjatë. Për skeptikët e këtyre veprave arti, piktori e ka një përgjigje. Dikush në qofë se thotë që unë nuk kam nevojë për këtë mur, por kam nevojë të masovatosh, nuk ka të bëjmë ne, sepse fondet e artit janë të ndryshme. Kemi një rast eksperimental excellent, shumë suksesëm, si që është festivali parë që unë kam bërë në Dimal, ku njerëzit kanë pas reagime të jetë ekstreme. Në basi muralja doli nga më të mirët në botë ati viti, të gjithë palatet 100% janë subatuar nga fondi shqiptar për zhvillim. Pra, ndjeshmëri e artistëve ka pivant. Kuratori i Mural Fest Tirana tha se lista artistëve që do të marrin pjesë në muralet e vitit të ardhshëm është mbyllur, por nuk zbuloi asnjë nga surprizat.